12 hektar vreshta në njësitë administrative Vreshtas dhe Pirg janë dëmtuar nga breshri disa ditëve më parë. Ky është informacioni zyrtar që i jep Agjencia Rajonale e Ekstensionit Bujqësor në Korçë pas verifikimit të dëmeve në teren. Drejtori Vullnet Gjolla thot se dëme ka pasur edhe në Perime e më pak në Pemtari, por edhe në kultura bujqësore të mbjella afër zonave të banuara në fshatin Bregas. Në këto kushte ai ka edhe një këshill për fermerët. Trajtimi me preparatën e bazë bakri për të rojtur ose për të bërë të mundur për ato pemtore që kanë pasur dëme nga breshëri për të rojtur ose për të larguar kalbëzimin e këtyre pemtoreve. Agjencia Rajonale e Ekstensionit Bujqësor në bashkëpunim edhe me drejtorit e bashkive është në teren duke parë dhe duke vlerësuar dhe duke këshilluar fermerët për të pasur dëme minimale, qofshin në trajtimin e tyre mbas dëmit, apo qofshin edhe se ato, para se ato të krijohen. Mendoj që jo vetëm pjesa e këshillimit nga ana e specialistëve të drejtorisë bujqësisë, por edhe informacioni që duhet marrin fermerët për të qenë sa më afër aplikimeve apo skemave, qofshin këto kombëtare apo skemat me fondet e Bashkimit Evropian, për të bërë të mundur që të kemi sa më pak dëme. Rritat antibreshër, sipas Gjollës, janë një zgjidhje për fermerët që duan të ruajnë prodhimet e tyre nga ky fenomen natyror, i cili duhet thënë se me ndryshimet klimaterike, po bëhet gjithmonë më i pranishëm dhe i paparashikueshëm.